si u vra e reja shqiptare nga mjekët serbë në QKUK në 1998, rrëfen e ama. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me 19 shtator të vitit 1998, Valentina Maloku u plagos nga një snajperist serb. Pas kësaj e reja nga ploqiqa e Malishevës u transferua në QKUK, ku në vend të mjekimit u përball me maltretimet dhe torturat e mjekve serb. Gjatë gjithë kohës më të ishte nëna e saj, Zyl Maloku. Ajo rrëfen për tmerrin që e përjetoi e bija, Valentina, brenda hapësirave të spitalit të Prishtinë. Ishte fëmia më i vogël i shtëpisë. Por, nga 6 fëmijët e familjes Maloku, Valentina e kishte fatin më të trisht. 19 vjeçarja u plagos nga një snajperist serb, me 19 gusht të vitit 98 në ploqicë të Malishevës. Nëna e Valentinës, Zyl Maloku, rrëfen për momentet kur e bija u transportua në klinikat e improvizuara ushtarake. E ka rok plumbi, unë kam qenë e shtrirë në traktor prej tensionit të lartë. E kanë quar në gradicë, kur kemi shkuar më pa me dhëndrin ish kanë tupiskat, tha këqyre nën ku jam plagu e unë kur më nuk qohem, i thash po se kam mjek këtu plot, thot nëna e Valentinës, Zyl Maloku. Por, minut pas minute, gjendja e Valentinës po përkejsoj. Për këtë, ajo u transferua në qendrën klinike universitare të Kosovës. Këtu, për studentën e historisë, në vend të mjekimit, filluan torturat e maltretimet nga mjekët serbë. Ai, mjeku, doli e mori, e fotografoi e tu bërtit e tu ira qikës, i tha je ka në qëkë. I thash mos i birë cikës, e ai më ra edhe mu, thot nëna e Valentinës për të vënjë. Por, edhe plagosja e Valentinës duket se kishte një shkasë. Babai, Limani, që tani vuan nga demenca dhe vëllai, Agroni, i ishin bashkuar ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Prandaj, Valentina e shtrirë në spital dhe e lidhur për radiatorve kishte dëgjuar edhe disa nga bisedat e policëve serbë. E për nënën kishte një porosi. Nën baci i Agroni mos të vinë me më pa, i ka dëgju të folë. E pak kohë nga kjo bisedë Valentina Maloku ndëroi jetë me 5 shtator të vitit 98 pas torturave të mjekëve dhe policëve serbë. Por familjes Maloku nuk ju dha asnjë raport zyrtar për shkaqet e vdekjes të bijës së tyre. Për këtë arsye edhe tërheqja e trupit të saj nga morgu i Prishtinës ishte i vështirë. Kjo u mundësua vetëm me ndihmën e aktivistes për të drejtat e njeriut, Flora Brovinës dhe ish veprimtari të çështjes kombëtare, Nebi Balaj. Ky i fundit tregon fjalët që ja tha babai i Valentinës, Limani, kur ja dorëzoi trupin e pajet të vajzës. Më ka thanë kur e ke pru atje si kur me martu Valentinën, do të thot kena mujt me marrë e nuk ka humb trupi si i shumë të tjerve, thot Balaj. Por, rasti i Valentina Malokut nuk është i vetmi kur pacientët shqiptar u rrahën e maltretuan nga personeli serb në QKUK. Të gjitha këto raste janë përmbledhur në këtë libër të ish kirurgut në QKUK, Salih Krasniqi. 10.523 kanë qenë të pranuar nga 1 maj 98 deri me 20 qershor 99, prej tyre 6.124 kanë qenë shqiptar, prej tyre kanë qenë me sëmundje. Por prej tyre 1.239 pacient që i kam trajtuar e që në bazë të hulumtimeve kanë qenë me diagnoza të dyshimta, thot ish kirurgu në QKUK, Salih Krasniqi. Ish kirurgu, thot se vet ishte dëshmitar i keq trajtimit të pacientëve shqiptar në klinikat e QKUK-ës. Ka qenë i lidhur Wailal Morina që e kanë operu 6 herë. Ka qenë gjok ndrecaj me plagë në bark e që ja hapnin varën me automat. Ka qenë is hoxha të cilit ja fiknin cigaren në trup, tha ai. Si pas hulumtueses dhe antares së bordit të drejtorve të shëndetit publik, Jennifer Leaning me shkallëzimin e luftimeve në Kosovë, sjelljet e personelit mjekësor dhe të policisë serbe ndaj pacientëve shqiptar janë acaruar deri në atë nivel sa që lirisht mund të quhet terrorizëm institucional,